Homeri Kompozicioni i poema Homerike mërike Poemat homerike ka një kompozicion që ka tërhequr gjithmonë vë mëndin e studiuesve dhe që përbën një nga njët kyqët të problemit homerik. Poeti ka mundur të organizojë lëndën në bloqe veprimi në episode në detajet të veçanta me imi shtëri të rralë, si të kishtë të trashiguar një tradit të pasur të rëfimit epik. Kompozicioni në Iliad ka një unitet të brëndshëm dhe të thellë. A i ndarë në 24 këngë dhe në gjithsej në 15.696 vargje. Gjdo këngë përmban një episod kryesor që shtjelohet si të qka në vetë vete dhe në të njëtën ko, a i shtjë lidhur me episodet të dorës të dytë që konvergojnë të gjitha së bashku në atë që ne mund t'a quajmë tharm të poemës. Pra, në mërinë e akilit. Rofimi e cënë për para në formë linare, i nga dalsuar aty këtu me diskresione që priren të hedhin drit dhe të plotsojnë gjithë shka që poetit i duke të arsueshme. Kjo mënyrë një rëfimi, që në stilistik quet me një term latin retardatio, pra vones, bëjt me qëllim edhe për t'i dhënë ledzuesit një mundësi që të meditoj dhe të çlodh vëmendjen e tij të përqendruar në ngjarjet plot mizori të përleshjes. Poeti në Iliad nuk e nis tregimin e tij nga fillimi i legjendës, me shkakun e shpërthimit të luftës në muret e Trojës dhe me ngjarjet që e paraprin atë. Është më njanuar kriteri kronologjik që do të lodhë dhe do të mërziste dëgjuesin apo lexuesin, i cili tashmë e njeh legjendën. Subjekti i poemës shtjelohet vetëm në 51 ditët e fundit të vitit të dhjetë të luftës e trojës. Vlen të shënohet se dhe primi me episode luftarake nuk fillon me këngën e parë, por në këngën e tretë. Nga në ndërtimit të veprës, në këtë këndvështrim, në gjarjet e luftës në dinamikën e tyre mund të ndahe në tri grupe. Një, këngët nga e treta dherit të kë e shtata pra me një fund të pasigurt të betejave. 2. kënga e tetë, e cila është e disfavorshme për grekët, dhe këngët 11 deri në 17 që janë në epërsi të trojanëve. Ky grup këngësh mbyllet me vdekjen e Patroklit, mikut të madh Takilit. Dhe 4. këngët nga e 11-a deri tek kënga e 22, pra me këthimin e Akilit në fushën e luftës, dhe e, Iliada fillon me mërinë Akilit që në vargun e parë, i cili hap veprën. pra me vargun, këndo hynesh mënin e Akil pelidit, dhe baron me fashitje në mërisë të ti, pasi kjo ka varë kryetimin e Trojanve Hektorin, pra në këngën e 22. Por në të vërtet, kjo dram e madhe njërzore nuk me fund këtu, këngët e 23 dhe 24 që mbyllin poemën të lënë për shtypjen e një luginë të shlodhse, ku dëgjuesi apo lexuesi i tronditur nga tërë ato çfarë ka ndodhur, merr frymë dhe gjen kohë të meditojë. Duket sikur këto dy këngë nga më të bukura në poem priren që ta zbutin atë tablo të, të zymt plot gjak e tmerr. Varrimi i Patroklit, kthimi i kufomës e hektorit e drejt trojanëve, sikur duan të na kujtojnë se këta heroj kaq të egër e mizor në luftë janë plot ndjenja e dashurisë njerëzore në rrethana të tjera. Këto dy këngë kanë një kuptim të thellë tronditës dhe janë një lloj katarsisi shpirtëror. Kompozicioni tek Odiseja është një e, një prerje tjetër. Gjithmonë duke patur parasysh si tek Iliada, si episod kryesor bëma të një kryheroi. Në këtë rast pra kemi të Odiseut, i cili uh, mundohet të kthehet në atdheun e tij në Itak pas 10 vjetësh të mbarimit të luftës. Odiseja me 12.007 vargje mund të ndahet në 3 pjesë. Pjesa e parë është uh, Telemakia, këngët nga e dyta tek e katërta, ku rrëfehen ravgimet e Telemakut në kërkim të Datit. Kolona e dytë është ajo e cila paraqet endje të plot rreziqe dhe të papritura të Odiseut. Dhe kjo ka pasurimin e saj nga këngët e 5 dhe në këngën e 12. Dhe pjesa e tretë, këthimi i Odiseot në i takë dhe lufta e ti kunder më tuesve. Këngët 23 dhe në këngën 24. Ndërsa, kënga e parë, ravizon disa episode që priren të konvergojnë në ato premisa që krijon një poem ë një tërsi unike për ato subjektit. Një aksioni fizik i Mirfield në poem zgjat vetëm 41 ditë. Gjithçka tjetër është digresion. Parantez, pra ngjarje të përjetuara nga heroi gjat 10 viteve të rafgimeve të tij që ne i mësojmë ose nga ato që tregon vetë protagonisti ose nga të tjerët. Dhe primi lëviz nga një vend në tjetrin, pra nga Itaka në ishullin e Kalipsos, pastaj tek Çirçea në vendin e Feakëve dhe kështu me radhë duke krijuar një larmi tablosh pitoreske plot e elemente prallore e legjendare. Në këtë këndvështrim, Odiseja është mbajtur si libri i parë me aventura, pra si romani i parë të gjithë letërsisë europiane. Më i shquari, ndoshta edhe për nga ngjyra të gjalla në përshkrimin e realës dhe të fantastikes. Si dhe ë uh, më origjinali i tyre, ndoshta edhe për gjetjen e mjeteve për të mbajtur gjallë kurreshtin dhe vëmendjen e lexuesit. Tregimi i Odiseut në uh, palatin e mbretit Alkino, uh, për ato çka ka përjetuar gjatë 10 viteve është një gjetje e shkëlqyer kompozicionale. Endjet e Odiseut ngërthejnë një hapësirë të madhe gjeografike në përdete të ndryshme që nga Egeu deri në Grykën e Gibraltarit. Pas rreth 3000 vjetësh nga ngjarjet në poem, kërkimet për të gjetur rrugët historike që ka përshkruar Odiseu nuk dhanë ndonjë përfundim. Gjithsesi zelli dhe besimi i patundur i dietarit homerist francez Victor Berard, ë një lloj se ato të Shlimanit që zbulon Trojën dhe shumë çka edhe në Miken e bën që të identifikoj mjaft vende dhe peizazhe të përshkruara në poem. Bota në për të cilën u end Odiseu është shumë e ngushtë në krahasim me hapësinë e rruzullit ton toksor, por natkohë ishte e panjohur. ë ekskursioni gjeografik dhe etnografik i nisur nga Brigjet Azi së Vogël, e që zgjati 10 vjet nuk kaloi përtej kolonave të Herkulit, pra të ngushticës së Gibraltarit. Largsi kjo që në kohën tonë me një anije të zakonshme mund të përshkruhet në vetëm 2 ditë. ë por sa mendim dhe ndjeja të thella ka në këtë botë që poeti ka përfituar si fillimin dhe mbarimin e gjithçkaje pra kjo mikrobot që rritet në një bot të madhe vlerash morale e shpirtërore, sa që mund të ruaj dhe sot e kësaj dite freskin dhe bukurinë saj mahnitse.